Ideja të mbapozitë në parlament. Kryeministri Edi Rama përsëriti edhe një herë se sa e rëndësishëm është vetingu i gjyqtarëve për ekonominë e Shqipërisë. Kemi një vendosmëri për të shkuar më tutje dhe në këtë rrugë reforma drejtësi dhe vetingu janë kyç. Dhe janë kyç në funksion të ekonomisë, në funksion të punësimit. Sipas kryeministrit, opozita nuk është në parlament vetëm për një arsye, sepse nuk e do reformën në drejtësi. Nuk ka rasti, nuk ka as nevojë për shkencë për ta kuptuar pse këtu ana e djathtë, ana e goshtës është bosh. Është bosh sepse ata nuk e duan vetingun. Kryeministri nënvizoi se pavarësisht papunësisë dhe varfërisë, vetëm kjo majorancë lufton kundër tyre dhe për rritjen e punësimit, dhe se këtë do ta tregojë vota e 18 qershorit. Të thuash që në Shqipëri ka papunësi, thua diçka që e dinë gjithë dhe e thonë gjithë. Por të luftosh me papunësinë dhe të rrisësh punësimin, nuk mjafton ta thuash. Duhet të dish ta bësh. Dhe vetëm kjo shumicë di ta bëj. Ligji vetingu dhe zbatimi plot i reformës në drejtësi për kryeministrin janë kyç për investimet të huaja në vend dhe për zbatimin e projektit 1 miliard dollar, projekti i cili do rris ekonominë në më shumë se 5%.